Krye bashkiaku në Tiranës, sepse të ishte një situatë normale, dhe ky zotria t'ja kishte miratuar Edi Rama me Arben Ahmetaj, sigurisht ai do ishte i pari që do ankohej, sepse normalisht bëhet fjalë për një shërbim që ti i ofron Tiranës, pra nuk ka më shërbim. Tani këtu çdo gjë është bërë me ihane e madhe, Erjon Veliaj duhet ishte mburë qërë procedurën, sepse vërtet po fliste Pano, apo dhe Violdi që tha, por Ben Ahmetaj është pote i senatorit Tiranës dhe me Alqin edhe me Erjon Velin, pa. Një kryetar bashkie që merë një vendim për të futur bashkinë e Tiranës në një kontrat detyrim 30 vjeçar, kur nuk i ka parat pa pyetur këshillin bashkiak. E para këtë dhe nuk e bënde dot ai zotëria se ishte këshilli bashkiak me gjithë opozitën aso kohë. E dyta, ai zotëria i ka dhënë një pronë atje që ka shumë vlerë dhe ajo prona është lënë kolateral bankave. E treta, ajo që nuk po bën spaku, është pikrisht fakti që në këto momente, spaku të paktën duhet ta merrte në administrim, ose për të caktuar edhe një administrator shtetror aty. Sepse ata sotrin kanë një vit e caki, ecin rrugëve të Italisë e lartë e poshtë, për të përfituar 10 miliona euro kredi. Dhe është një detyrim tjetër që e lidh tokën ton, asetin ton, por tashmë jo me një bank në Shqipëri, por me një bank jashtë. Që parat vazhdojnë dhe ikin, investim nuk ka, dhe kur flas një ZP-ja, njësinë e zbatimit projekte dhe të shumë tira, se nuk mund të shkosh ti te Rama, pa kaluar shkallën totale. Pra ne kërkojmë njësinë e zbatimit projekte, ne kërkojmë sekretarët e përgjithshëm të ministrive ta që dalim me çelësa në dorë. Kërkojmë sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë. Kërkojmë Agaçin, që ka humbur dhe ai nuk dihet më ku është. Kërkojmë Damian Gjiknurin, kërkojmë Arben Ahmetaj, kërkojmë KVO-n e Tiranës, se ka dy antarë. Komisioni vlerësimit të ofertave, po. Zdia gjon, po. Zdia gjon do të rjo me lije. Ka dy antarë atje. Arben Ahmetaj kërkon të miratim qarku me shkres të vetë, dhe kur ja çon te Alqi se e mban në krajë zllokun që në një datë niste si me qen 21, 20 beni shkë.